Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini në lupën e NTV, sot do të ndalemi në një aktualitet politik dhe bëhet pikërisht fjalë për projekt ligjin e propozuar tashmë nga majoranca, një projekt ligj i cili synon të kufizojë të drejtën e opozitës për të ngritur dhe për të bërë që të funksionojnë komisionet hetimore brenda parlamentit në lidhje me disa çështje shumë të rëndësishme që lidhen me taksat e qytetarëve, siç janë edhe koncesionet e shumë përfolura. Duket se sipas draftit të felej, kuvendi është i detyruar të ngrej komision në varësi të objektit të tij, kur çështja duhet ose kur ka të bëj për sa i përket funksionit ligjvënës dhe funksioneve të tjera të kuvendit dhe kur objekti fokusohet në çështje dhe subjekte konkrete, që kur ekzistojnë të dhëna dhe indicie të mjaftueshme për ekzistencën e çështjes. Këto janë kërkesat që ka bërë majoranca. Në anën tjetër, nëse do të referohemi ligjit aktual, mjafton të mblidhen 35 vota nga deputetët dhe menjëherë kuvendi është i detyruar pra të ngrejë këto komisione. Ligji aktual është në fuqi, por nuk është zbatuar në fakt nga majoranca. Opozita ka protestuar brenda parlamentit edhe jashtë parlamentit. Megjithatë, jemi në një situatë ku ende nuk është miratuar ky projekt ligj. Me mua sot në studio Ardian Elezi, analist. Mirë se vjen Ardian në këtë hapësirë. Faleminderit ndëruar për ftesën. Kënaqësi që të kam gjithmonë. Bëhet fjalë pra për një propozim i cili shpesh herë është kundërshtuar me të madhe nga opozita, madje dhe në shkelje të kushtetutës. Si e shihni këtë ndërmarrje të re politike të majorancës? Absolutisht, parë edhe në kontekstin e kohës kur vjen ky projekt ligj në një situatë politike të ndezur ku opozita i është mohutë e drejta e vetë kushtetuese për ngritjen e komisionet parlamentare, hetimor parlamentare, ku me kushtetut ajo e gëzon këtë të drejtë, si që thatë edhe ju me një katërt të gjitha antarëve të parlamentit, ku vendi ka të drejtë në ngritje e komisionet parlamentare për çështjet veçanta. Dhe gjithmonë edhe në përcaktimit kushtetuese është e tillë që këto rekomandimet apo dan përfundimet e gjithë gjetjeve që i bën komisionet hetimor parlamentar nuk janë detyrueshme për gjykata, por ato mund të referohen në organin e akuzës, në organin e prokurisë, e cila procedon sipas legjislacionit në fuqi. Kjo është përcaktimi kushtetues, por parë përballë një situatë ku opozita u ndesh me arrogancën e qeverisë, për sa i përket përjashtimit të saj nga kjo e drejtë, duke i mohuar kjo e drejtë, opozita ndërmori atë aksionin e vet politik me ato demonstrime të cilët u pamë dhe pikërisht në këtë situatë, e cila gjeti hehon për hir të vërtetës edhe në arenën ndërkombëtare dhe sot kemi, po themi, një ndryshim qasje dhe të faktorit ndërkombëtar për sa i përket edhe situatës politike në Shqipëri, ku i dha të drejtë opozitës në atë që janë mohu të drejtat e kushtetuese, sepse opozita tek çfarë është po themi përfaqësuesja e popullit, aty populli opozitar, po jo vetëm, të cilët të kërkojnë të njohin dhe të dinë lidhur me përdorimin e fondeve publike, sikundër edhe me çdo lloj çështje që ka jashtë me interes publik. Dhe mendoj për kauzat që ka ngrit opozita, nismat që ka ndërmarr ajo për një numër caktuar prej këtyre nismave, të cilët tashmë janë të bërë të njohura, qoftë për inceneratorët ku për hir të vërtetës ato rezultuan të suksesshme në kuptimin e asaj që gjetet që gjetet edhe përfundimit e komisionit hetimor parlamentar për inceneratorët, u shoqëruan edhe me këto masat e sigurisë me vendimet aktive që ndërmori organi akuzës PAK dhe GKO-ja ku u dim tashmë edhe me masat e sigurisë. U pa që bëj fjalë për një koncesion abuziv. Dhe pikërisht nisu nga kjo frikë, po themi, nga kjo frikë e qeverisë për të vënë frikë. Pra ju e quani një frikë të qeverisjes këtë hap të ri ligjor. Shiko, kjo është një problem etik, një problem juridik dhe një problem moral. Kur themi një problem etik në gjitha sa aspekte, sepse edhe në referencën ligjore, referencën relacionit shoqëruesi që shoqëron në marrjen e një nisme të tillë të draft ligji, përmendën mes tjerash edhe aspektet morale, po kur themi etik do të thotë që mohon të drejtat drejtat dhe liritë themelore të njeriu të cilët të kërkojnë çfarë, kërkojnë të dinë dhe të informohen në kuadrin e respektimit të parimit transparencës për çdo gjë që lidhet me ushtrimin e pushtetit ekzekutiv, sepse ne po themi jemi një republikë
Demokratike, demokratike supozohet. Dhe parimi ndarjes dhe balancimit pushtetit në kuptot që parlamenti është organi legislativ i cili kushtron pushtetin e tij legislativ dhe përcakton drejtimet politike në vend dhe përmes këtyre dy kompetencave ushtron edhe kontrollin, kontrollin për sa i përket mënyrën se si qeverisja. Atëherë majoranca po, majoranca propozon dy variante. Thotë në variantin e parë publiku përjashtohet nga mbledhjet me vendim të ndërmjetëm në raste ku përfshihet jeta personale e dëshmitarëve, ku rrezikohet jeta e tyre ose kur bëhen referenca që lidhen me sekretin e biznesit tregtar apo me sekretin shtetëror. Në variantin e dytë drafti parashikon mbylljen e dyerve në raste kur publiciteti mund të dëmtojë moralin shoqëror ose mund të sjellë përhapjen e të dhënave që duhet të mbahen sekrete në interes të shtetit. Shiko, dan përpjeka e majorancës për të justifikuar. Tani këta duan të ruajnë moralin shoqëror në kushtet kur ka abuzim nga morali politik. Në parimet e përgjithshme përdoret respektimi i këtij sekretit shtetëror apo parimet e konfidencialitetit që ka të bëjë me mosënimin dhe garantimin e respektimit të dhënave personale, kur sidomos kjo kur kemi të bëjmë me çështjet e sigurisë kombëtare apo ato që i futen brenda fushës zbatimit të ligjit për sekretin, që putën gjithë kategoritë e sekretit dhe atyre dhënave të cilët nuk mund t'i bashkëshërosh apo t'i bësh të njohur për publikun, por nuk besoj kjo është një përpjekje, po themi e majorancës për të justifikuar dhe për të kamufluar pikërisht këtë iniciativë të tij për ndryshimin e ligjit, ndryshimin e ligjit sepse s'ka ku kapet, sepse në çdo rast kur kemi të bëjmë me situata që kanë të bëjnë me çështje sensitive, është në nënkuptuar respektimi i parimit dhe nuk ka pse se adresohet dhe përmendet si i tillë në këtë nisëm. Megjithatë ata po tentojnë të ndryshojnë ligjin, ndërkohë po shkelin ligjin aktual. Do të kujtoja pak që pas komisionit të bujshëm për aferën e inceneratorëve, majoranca ka refuzuar çdo lloj kërkese tjetër të opozitës. Lidhur me këtë situatë, kemi një insert të përgatitur. Jurita Tabaku ka folur për birn, është interesant sepse ka argumentuar edhe pse këto komisione nuk duhet të mbahen të fsheta, pra me dyert të mbyllura. E ndjekim dhe rikthehemi në studio. Deputeti e Partisë Demokratike Jurita Tabaku, që drejtoi komisionin e fundit, heti mor parlamentar për aferën e inceneratorëve, i tha birën se dëshmit nuk kam se të mbahen me dyert të mbyllura, as duke ju referuar rastit gjerman. Mund të ketë mbledhje të komisioneve me dyert të mbyllura kur shqyrtohet dokumentacion me natyrë sensitive, por në rastin ton nuk kemi pasur sepse qeveria nuk na dha informacione të tilla, tha Tabaku. Propozimet e tjera kanë të bëjnë me kërkesën për prova që me ligjin aktual ishte e drejtë e çdo antarit komisionit. Vendimarrja lidhur me provat realizohet me vendim të ndërmjetëm dhe si e tillë ajo i nënshtrohet shumicës që kërkon kjo lloj vendimarrje, propozon Felaj. E njëjta gjë parashikohet të ndodhë edhe me kërkesën për dëshmitarët. Që pas komisionit të bujshëm për aferën e inceneratorëve, majoranca ka refuzuar çdo kërkesë tjetër të opozitës, duke mohuar të drejtën kushtetuese për të kontrolluar qeverisjen, me pretendimin se ligji në fuqi ka nevojë për rregullime. Rrëzimi i kërkesave për komisionet hetimore parlamentare ka shtyr opozitën e drejtuar nga ish kryeministri Sali Berisha, që të radikalizojë qëndrimin e vet në kuvend. Rikthyer në studio, e lam pak pikërisht tek këto komisione, e lam pak pikërisht tek ky projekt ligj, ju e that edhe më herët, një fjali që mos është frikë e qeverisë për të përballur me këto të vërteta, të cilat po zbardhen nga spak dhe po dalin abuzive. Po në vlerësimin tim është frikë, sepse qeverisja dhe Roma po projekton veten për përzgjedhjet e ardhshme, sepse në rast se do t'i hapë rrugë komisione hetimore parlamentare për gjithë çështjet që kanë ngritë opozita, qoftë për inceneratorët, koncesionet, për tenda të ndryshme, konfliktin e rres, investime strategjike, rastin Beketi e shumë të tjera, dani rezulton që të jenë të implikuar me fjalë ministra, drejtues të lartë administratës publike, të cilët se vendimet që merren përmes këtyre komisioneve dhe atë karakterit përgjegjësisë politike dhe nuk ka se mund konsideron nga ana gjykatës, nuk konsideron, nuk janë të dyshueshme për të zbatuar, por sikundër edhe vetë prokuria si organ i akuzës për çdo lloj referencë që përdore, ai ka një standard tjetër për sa i përket natyrës së ndjekjes së veprës penale dhe janë marrë rigoroz për sa i përket procedurës edhe ngritjes akuzës. Por më së shumti kjo është aspekt politik, ku pozitat ashtu qeverisja përballë po themi kësaj frike për shkak të rezultateve që kanë ardhur nga dy vendimet të gjetjet e dy komisione parlamentare, tashmë ato janë të njohura publikisht dhe pikërisht nga kjo frike i vënë fre dhe bën çdo lloj përpjekje për të tyshmang
për të shmang këtyre komisioneve, duke kufizuar detat kushtetuese të opozitës, dhe kjo është po themi një manovër e qeverisë, nuk e di se sa do funksionojë sepse referencat kushtetuese për sa lidhen me këtë lloj nismash apo ato që gjykata kushtetuese ndër vite, qoftë në 2003-shën, 2007-ën dhe 2014-ën, në asnjë rast nuk i ka dhënë të drejtë opozitës. Parësisht nga fakti kush ka qenë, ka qenë në PD-a në atë kohë, por që nuk është më hukje drejtë kushtetuese. Majoranta i ka të gjitha mundësit për ta aprovuar si ligj, megjithatë më pas opozita si mund veproj për ta kundërshtuar, sepse kanë shumicën e votave. Shiko, në opozita mendimin tim du ta kishte bërë 100 kryeterës, du t'ishte investu gjykatën kushtetuese pikrisht nga cenimi i kësaj drejte për të ngritë komisionet parlamentare, sikundër edhe ajo që ka të bëjë me e kanë thënë ata, jemi drejtuar edhe rrugës ligjore. Absolutisht, dhe mendoj që kjo do të jetë një zgjidhje, por donë rezultatet do të jenë të shtrirë në kohë, dhe kundërpërgjigje, pra ta tham këtu është një çështje. A është drejt që meqense rezultatet do të jenë të përfshira në kohë? A është drejt që majoranca tani të shkeli kushtetutën sepse e ka kërkuar opozita komisionin hetimor? Shiko, kjo është aktualisht jemi me ligjin e vjetër apo jo? Jemi me ligjin e vjetër, por pra shkosa me ligjin aktual, më saktë. Ta provohet edhe efektet që do prodhohen, këtu cenohen edhe parimet e shtresës drejtë, parimet kushtetuese që kanë bënë edhe me apo të së drejtës në tërësi që kanë bënë edhe me cenimin e sigurisë juridike, sepse në rast se do të ndryshim rregullat e lojës, ka sidomos për ato që janë të karakterit normativ kushtetues, sepse kjo është një drejt kushtetuese opozitës, edhe gjithë shtetasve, shqiptar që për të ushtrimin e drejtës tyre për të njohur, për të garantuar transparencën, transparencën dhe ku për çështjet për interesit publik dhe ku ka më çështje më sensitive dhe të jenë në agjendën e interesit publik se sa ato që kanë të bëjnë me menaxhimin e financave publike, po sikundër edhe gjitha atyra akuzat të cilët në të drejtën e vet opozita për t'ia bërë të njohur opinionit publik dhe qytetarit thjeshtë i ushtron këto të drejta. Por nuk mendoj që është taktik dhe strategji e duhur kjo që bën qeverisja për t'i vërë barrierë, për t'i vërë barrierë dhe për të kufizuar mos deri në ekstrem të gjithë drejtat e qytetarëve dhe drejtat e opozitës, sepse atëherë po kemi një reagim po pushtet omni një pushtet omni ekzekutiv të që i ka përqendruar të gjitha pushtetet, të gjitha pushtetet i ka ekzekutivi. Shpeshherë ata i referohen Ramës si regjimi autokrat i Ramës, pikërisht për të thënë centralizimi i pushteteve në dorën e tij. Megjithatë, kemi një reagim të Dashnor Sulës, deputeti Partisë Demokratike, nëpërmjet një statusi ka reaguar duke e cilësuar këtë nismë si një çmenduri ligjore. E ndjekim. Kjo çmenduri ligjore është dyfish çmenduri kur e thot një njerëz që ka një uri të mirë nga jurisprudenca. Partia Socialiste mund ta ndryshojë ligjin për komisionet hetimore, por nuk mund të mohojë një të drejtë kushtetuese që kemi muaj që e kërkojmë. Në vitin 2007, gjykata kushtetuese shprehur se majoranca mund të propozojë formulime alternative të objektit të punës, por në asnjë rast të vendos rrëzimin e një kërkese për komisionin hetimor. Më tej në vitin 2014, gjykata kushtetuese është shprehur se ekzistenca e një procesi penal nuk e pengon ngritjen e një komisioni hetimor sepse qëllimet që ndjek një hetim penal janë të ndryshme nga hetimi parlamentar. Ky i fundit kryen verifikime, nxjerr përgjegjësi institucionale dhe merr masa legjislative, ndryshe nga hetimi penal, i cili nëse gjen shkelje ligjore merr të pandehur dhe kërkon dënimin e tyre me burgim. Partia Socialiste po luan blofin. Pra, merr dy raste, 2007-ën, më pas 2014-ën dhe thot Partia Socialiste po luan blofin. Po e luan blofin, si e mendon? Absolutisht, po e luan si blof edhe madje tenton ta testojë edhe opozitën në mënyrën e reagimit të saj dhe është e vërtetë si sinteza ajo që edhe përmes deputetit del që opozitë qeverisja po shkel rregullat e lojës, po cënon ato parimet e sigurisë juridike sepse në rast se sot e bën me kushtetutën, gjëja në emër të asaj që marr nisma ligjore pikrisht për të bërë normimin e funksionimit dhe organizimit komisionit e timor parlamentare duke marrë kompetentat të cilet me kushtetut, sepse kushtetut është akti më i lartë në nivelin hierarkik të normave juridike, dhe në pas vinë këto të tjera të ku ligji dhe tjetë në përputhje dhe në zbatim këtu bas një në ndeshme të. Dhe në rrasin konkret, nisma e ndërmarë bjen ndeshme me kushtetun duke jetë sënur. Ndërko që i referenca që përmende dhe deputeti, ashtu si gjithë opinioni publike një, fjanë edhe këto vendimet të gjukatës kushtetut të cilet nërmojnë të ke fundit,
pikërisht edhe këto aspekte që kanë bënë me komisionet e timore parlamentare, ku qoftë 2007 dhe 2014 garantojnë të drejten edhe pozitës dhe opozitës për ngritin e këtyre, apo alternative tjetër për si pas objektet ndryshin nga ajo që mund të marrë pozita, dhe ku pozita i ka forcën, ka numrat në parlament, dhe mund të miratoj njërën apo tjetën rezolut, po në asë njërës nuk i cenohet e drejta për të ngrit një komision parlamentar, hetimor parlamentar për një objekt të qeshtet saktuar. Ndërko që opozita e ngredhe edhe mund të zgjeroj objektin apo mund të përcaktoj një objekt tjetër, qoftë njëra apo dhe tjetëra. Sekundur edhe vetë u saktu ta, që mos ta përsëristin, në asë një rast këto lloj nismash, të cilet janë të natyrave dhe karakteret ndryshme. Kjo e parlamentit ka të bëjë me përgjegjësinë politike të qeverisjes dhe si e tillë merkosën e vet për kaçë dhe në përfundim këtyre gjeteve dhe konkluzionet që marrin këto komisionet parlamentare, legislatori në ushtrim e kompetencave të veta kushtetutet merr nisma ligjore dhe për gjithë masat e duhura për t'ju përshtat ligjeve sipas standardeve dhe asaj që kërkohen në funksion të asaj të reduktimit të rrisje që ka të bëjë me keqpërdorimin e fondeve publike apo me atë që kërkohet për rritjen e transparencës. Në kohë që nismat që mund të marrin organet akuzës janë në karakteret penale, që vinë si janë në funksion të kujtë të ndjekjes penale, të cilat ka standarde të tjera, të cilat janë më rigoroze, ku edhe barra e provës është shumë e vështirë për të provu dhe nuk mund të themi që ka një paralele të cilet mund të mbivendosi njëra tjetër. Në? E tham që vendimet që merë, apo konkluzionet që merë Komisionit i morë parlamentar, nuk janë obliguese për gjykatën, sekundër, prokuroria në procedimet e veta penale respekton ligjin material dhe ligjin procedural në fuqi. Dhe me të drejtë u tha këtu që në rrasë do të zbatohet kjo si norma apo si qasje, qytetarët do të jenë do të synohen këto drejta dhe liritë të tyre themelore pikërisht nga efekti papaveprues apo cenimi i parimit sigurisë, sepse në rast se ti sot ndryshon ligjin, i bjen desh me kushtetutën, nëse mund të marrësh nisma për ndryshimin e ligjeve materiale, kodeve penale, kodeve civile, administrative, ligjet procedural civil dhe material. Dhe në fund të kësaj gjëje ti mund të ushtrosh pushtetin tënd mbi çdo lloj norme ligjore dhe të centralizosh sipas asaj që ti ke ndërmend dhe i bën. Dhe si tillë këto janë disa standarde, janë të shenjta, janë mirëvendosura në gjithë shtetin, parimet e shtetit së drejtës dhe si tillë ato janë patundueshme, të pacënueshme, sepse garantohen pikërisht nga kushtetuta, nga ato shtyllat të cilat të një demokraci funksionale dhe një qeverisje demokratike duhet ta respektojë. Tani kemi një moment, kemi Sali Berishën i cili ka ftuar qytetarët për mos bindje civile, ka thënë atë që kanë bërë deputetët, tashmë duhet ta bëjnë edhe qytetarët. Ka parlamentuar edhe për protesta, e ndjekim një moment dhe rikthehemi sërish në studio për t'i dhënë një konkluzion të gjithë kësaj nisme ligjore që ka nisur mazhoranca. Ndaj dhe ne nuk mund të kemi iluzion, në qofë se duhet të votojmë, do përballim me këtë njëri të hapim rrugën. E tha jo zonë, këtu ose një qeveri teknike, me misionin përgatitje të zgjedhjeve, ose ne do vazhdojmë betejën gjerë në fund kundër ti, por jo ma, protesta tjera përveç mosbindjes civile. Dhe ne do të jemi të përgatitur. Në qofë se marim të mision, duhet ta dim se na presim sakrifica, na presim ritorsione, por këto duhet i bëjmë, se ne jemi burat dhe grat që përmbysim një sistem që ndam epokat me ato mundësi dhe njohuri që kishim, Shqiprin e antarësuam në NATO, në Këshillin e Evropës, bëm zgjedhje që në shumë pushtetin pra numër rotacionin. Pra, nuk duhet kemi iluzion se me Edi Ramën mund të ketë zgjedhje. Ate që po bëjnë deputet në parlament, duhet bëjnë këshilltarët në gjithë Shqipëri. Betejë është betejë. Do të kontrollohet në çdo qelizë Rakip Suli. Do kontrollohet në çdo qelizë Rion Veliaj. Nuk do pajtohemi kurse si me refuzimin e tyre.
Dhe kjo është më pakta që mund të bëjmë ne të zgjedhurit e qytetarëve. Do të bëjmë gjithçka për mobilizimin e qytetarëve ndaj çdo padrejtësie që bëhet ndaj tyre. Pra, mosbindje civile, mobilizim i qytetarëve për çdo padrejtësi që bëhet në kurisë të tyre. Kjo ishte fjala e ish-kryeministrit Berisha. Përballë situatën në cilët ndodhet opozita, përballë asaj sfide dhe anë cila ndihet e kërcënuar, ndihet e kërcënuar nga arroganca e qeverisë, sikundër edhe kjo që thamë, nga kufizimi i drejtave, ushtrimit të drejtave të saj kushtetuese, sidomos këto që kanë bërë me nismat ligjore për ngritjen e komisioneve, sikundër edhe episodet që pam për miratimin e buxhetit që kaloi me si pa u ndjer, e opozita ndihet e anashkaluar dhe e fyer dhe si till Berisha në të drejtën e tij si lider i opozitës i bën thirrje dhe kërkon të sensibilizojë gjithë opinionin publik, por i adresohet pikëse parë gjithë trupës vetë politike, Partisë Demokratike, strukturuar për kace, këshilltarëve, gjithë antarësisë, në mënyrë që të reagojmë njëzë përballë kësaj qeverisë dhe ai thotë që referencat historike dhe kredencialet historike të Partisë Demokratike janë shumë të forta, që ka të bëjë me partinë i cili dedikohet gjithë transformimit të mëdha, ndryshimin midis dy popujve, donë dhe ai me vetë thotë që ne jemi burrat ato cilët i përmbysëm këtë regjim, regjim autokratik dhe përballë kësaj situate e cila na përsëritet dhe na sot na evokohen pikërisht ato simbole të cilët të komunistët, të cilët ne një herë një kohë i përmbysëm dhe ato për na rikthehen kërcënueshëm, sikundër dhe natyra dhe forma e prezantimit apo qëndrimit që ma pozita në shkelje këtyre të drejtave të saj, Berisha ka apelu që të reagohet si për mosbindje civile që nuk kupton ushtrimin e gjithë drejtave demokratike që një opozit në kushtet e ushtrimit të këtyre drejtave ka ato limitet e veta dhe sfida dhe format e reagimit do të jenë nga më të ndryshme, ato që të njifen, por kjo ngelet në strategjinë politike të aksionit që do ndërmarë opozita për sa lidhet pikrish me këto me këtë dëgjat. Si eshini, duket se Zoti Basha, nëse do të përdorja një gjuhë që shpeshherë ndiqet në rrjetet sociale, është duke fjetur? Mund të themi është duke fjetur? Kemi një reagim të Yurida Tabakut? Për të grupi rithëmendimit të Zoti Berisha janë bashku, po themi, gjithë demokratët, gjithë historia, gjithë simbolika, logoja, marka e partijo, jo, absolutisht, ajo është anë formale, po themi që logoja, vula, marka e Partisë Demokratike janë të grupi rithëmendimit, sepse ajo janë element qëndrueshëm të historisë, apo ajo votbesimi i marrë dhe i certifikuan të dy tra zgjedhje, që të regoj më së miri që Berisha është lideri historik i Partisë Demokratike dhe rreth tij janë gjithë dhe janë bashku të gjithë demokratët anëmbanë. Por sikundër apeli ka qenë për gjithë, pavarësisht elementet caktuar, por ne e shohim me optimizëm situatën ku numri më i madh i deputetëve, pavarësisht divergjencave apo çasjeve të ndryshme për pikat caktuar mund të kenë, ato janë së bashku dhe ne kemi parë edhe në gjithë qendrimet që kanë marrë përsëri. Tanë paraprihet edhe kuvendi i PD-s. Po edhe kuvendi është një event po themi politik. Ju tregoj dhe fuqinë politik statutor, po sikundër edhe historik, sepse varësisht nga vendimet që do merren apo rezultatat që mund miratojnë, do të kemi dhënë si do të jetë opozita nesër, sjellja e saj politike, po edhe situata politike në tërësi. Dhe mbledhja e thirrur e kuvendit është një detyrim statutor që ka të bëjë pikërisht edhe me rezultatin e zgjedhjeve lokale ku parashikimet statutore janë të tilla që lideri i partisë, i cili kërkon një konfirmim të liderit të partisë për sa lidhet me e kurzon me këtë rezultat dhe si till Berisha po e respekton këtë detyrim statutor, për të konfirmuar dhe të certifiku përmes një votbesimi të gjithë antarësisë dhe delegatëve si lideri i partisë. Kjo është një detyrim statutor. Ndërkohë që vendimet që mund të merren, ato do jenë pjesë e agjendës mbledhës nesme, por aq sa kuptohet dhe bara gjysmë publike është për vendime që lidhen me aksionin politik të opozitës, që të jetë në sinkron me qëndrimin që ka marrë opozita, grupi parlamentar i saj në parlament, dhe këto dalet publike ku të shtrihet në gjithë
transversalitetin e saj, dhe në gjithë vertikalitetin dhe horizontalitetin, dhe Berisha ban apelon, çdo qeliz e qeverisës do t'i nështohen, po themi, një auditimi e verditit popullor, dhe përmes saj edhe njerëzit sensibilizohen për atë çka po ndodhe, sepse janë një qenje politike dhe si till ato do të jenë pjesë e këtij aksioni dhe opozita po ushtron të gjithë drejtat e veta, po themi kushtetuese, ligjore dhe politike pikërisht për të bërë atë detyrë të cilët dhanë në vendi dhe situata është dinamike, misioni i saj si forcë opozite, si forcë kryesore politike duhet përmbushet, ëh. Sigurisht që situata është dinamike, ne do të shohim edhe zhvillimet që paraprihen pikërisht nga ky kuvend, e më pas do të shohim se si do të jetë shau politik dhe a do të jetë kjo opozitë kaq e fortë sa të sjellë njerëzit në shesh, ti mbledhi dhe të reagojë. Po mendoj që nëse kjo është një provokim që i bëhet opozitës, sepse përmes nismës të ndërmarrë është provokim i rrallës që i bëhet krahas asaj braktisje që u bën parlament, për t'ja zhveshur, për t'ja kufizuar gjithë të drejtat, sicilin nga vetë natyra e kësaj nisme, janë elementet etikës, etit, moralit, politikës, edhe të aspektit juridik. Prandaj them shau politika, ta luajnë kështu dhe çopim se si do luajnë këta pastaj. Nuk është mirë, edhe opozita ta bëj këtë vendimarrje, sepse nesër do t'i kthehet në bumerang. Adja, në politik nuk ka moral dhe ne e dim që përdoret çdo lloj mjeti. Megjithatë, siç e thash, situata nga historia dhe nga politika. Situata ka dinamikat e veta. Unë falenderoj shumë që ishe në këtë hapësirë dhe folëm pak pikërisht për këtë projekt ligj. Sigurisht është e hapur çështja sepse do të ketë dinamika dhe do të jemi në studio për të diskutuar patjetër. Të falenderoj shumë që ishe pjesë e grupës. Faleminderit e nderuar për ftesën. Kënaqësi që të kisha. Miq të dashur, janë aktualitete politike të cilat lëvizin me ditë dhe ne jemi këtu për t'i analizuar së bashku, pse jo, dhe për t'ju dhënë disa detaje apo një interes të politikës që ndikon në jetën tonë. Unë ju le takimin e radhës nesër. Deri atëherë, miru takofshim.